I pyetur për Byron Kombëtar të Hetimit, kreu i SPAK-ut Altin Dumani thotë se në këtë institucion ka hetues të mirë, por edhe të tjerë që sipas tij lënë për të dëshiruar. Ai thekson faktin se në godinën aktuale puna e tyre vështirësohet për shkak të ambientit të vogël, ndërsa u shpreh se me godinën e re që pritet të përfundojë brenda aktivitetit ata do të kenë kushte më komode. Sipas kreut të SPAK-ut, në godinën e re janë parashikuar dhoma të veçanta për pyetjen e dëshmitarëve, të cilat do të jenë me audio dhe video shqetësim që është konstatuar edhe nga kryeministri Rama. Kemi 60 hetues të BKH-s të ndarë në 2 seksione. E kam thënë dhe tani e them sërish. Kemi hetues të BKH-s shumë të mirë, të zbardhur në faqe, që edhe prokurorit ja bën punën më të lehtë. Ka edhe hetues që lënë për të dëshiruar. Ka një proces vlerësimi që bëhet nga BKH dhe prokurorët posaçëm që testojnë çdo 2 vjet hetuesit e BKH-s. Ka hetues që lënë për të dëshiruar. Është punuar fort për trajtimet e tyre nga BE apo edhe projekte të tjera. Punohet shumë me ta. Kushtet nuk i kemi pasur të mira për të ushtruar funksionet hetuesin BKH. Janë 4-5 hetues në një zyrë, çka e vështirëson qoftë edhe marrje në pyetje të një dëshmitari. Tashmë godina e re është marrë dhe shpresoj që brenda aktivitit të bëhet funksionale, ku hetuesit do të jenë në kushte më komode për të ushtruar funksionet e tyre. Në godinën e re janë parashikuar dhoma të veçanta për pyetje dëshmitarësh, duke u regjistruar me audio dhe video. Gjithashtu për të hetuarit dhe të pandehurit ka dhoma të veçanta për pyetje, se të gjitha këto na ndihmojnë edhe ne, u shpreh ndër të tjera Dumani, teksa paraqiti raportin e punës për vitin 2024.